Even today, if you go to any of the Mother Teresa convents, sisters will give you the medal of the miraculous medal. Ci spun, edhe familie, mota dhe në Teresa, si kum të takohet me njerëzit, që thmonu i apin atë medaljen Miracle Person. The three blue lines on the side of Mother Teresa is a representation of blue, the color of Mother Teresa. Dhe ato tre vija që i shikoni, që janë të veshja tradicionale që ka mota dhe në Teresa, simbolizojnë gjyrën blu, e cila është gjyra e nënës Marie. Hallelujah! And we know Mother Teresa was very much devoted to Blessed Virgin Mary. Dhe e dim mirë që në Teresa ka pas një devocion të posaçëm për shëmbrinë. And we know our beloved Pope St. John Paul II was very devoted to Mother Mary. Gjithashtu edhe shenjti Papa John Paul II ka pas një devocion shumë të fortë për Zotin e Bekuar. Yesterday at the same time I was preaching in the church of the church of the Polish people where dear John Paul II used to go and pray there Totus Tuus Mother Antoni yours. Dear isha duke predikuar te kisha e zonës së Czestochowa e cila gjithmonë e ka udhëzuar dhe Papa Gjempali ka pasur një devocion të veçantë. Gjithmonë Gjempali, Papa Gjempali i ka shkruar një devocion dhe i është lutur dhe i ka thënë ti e nëna ime tash. Halleluja. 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 Somebody with a skin allergy, rashes and the itching of the skin, three such people are getting healing now. Po e ndjej që këtu janë disa të pranishëm që kanë një alergji me lëkurë dhe tre vetë për ju që keni probleme me alergji, jeni të shëruar. Can anybody identify that you used to get any part of your body, you used to get a, you know, scratching, but now your feeling is gone? A është dikush këtu që ndjej që i kruhet një vend që ka pasur një alergji me lëkurë dhe të ashtu e ndjej që është të shëruar? You will be testifying in nature, you will know that, you know, the skin allergy has disappeared. You mund të dëshmoni edhe më vonë, por ma dijeni që ajo alergji që keni pasur, tashti ka ikur. When we were praying and talking about Mother Mary, there are four ladies who have got a uterus problem or polycystic ovary, you are getting a healing from that. Ndërkohë që ishim duke folur për zonën e bekuar, katër gratë të pranishme kanë pasur një problem në uterus dhe tani jeni të shëruar, nuk e keni më atë problem. Maybe you should get back pain and numbness of the limb that has disappeared now. Disa keni pasur edhe një virje të muskulit në këmbët e tuaja dhe tashti ajo ka ikur, nuk e keni më. Halleluja. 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 Couples married having no children, God is going to bless you with a baby. Jeni këtu tre çifte, të cilët jeni të martuar, por nuk keni fëmijë. Zoti do t'ju bekoj me fëmijë. Halleluja. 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 Thank you Jesus. Thank you Jesus. And some of you used to get dreadful dreams, nightmares, horrible dreams, that you feel disturbed, and from this demonic attack, God is delivering you by the power of this healing mass. That the suffering you should keni anthe, që keni gjithmon sur me prej qof ljarë, gjithmon shqipni, gjithfar dëndra, që gjithfar shqetsimi. Gjatë sa e me që shërimi, jeni të shëruar. Nuk do të duani më për këtyre. Amen. Amen. Alleluia. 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 And coming back to the gospel again, the wise men came and saw Jesus with the mother and worshipped and gave the offerings. The tashti të themi ungjillit të sotëm që dëgjuam. Ta trembrem
jetare. Erdhën dhe e pan Jezusin, bashkë në nënën e tyre, dhe përveç se që e adhuruan, i dhanë dhe ofertën e tyre. They offer gold, frankincense, and myrrh. Dhe i dhanë ardhë, kemë dhe myrrh. Gold is a sign that the baby, this is a royal sign. Gold is given to the kings. Floriri është një shenjë, është një simbol, që kjo foshnje është një mbret, që i takon një linje mbretrore. The frankincense is a sign of fragrance or incensing that Jesus is the priest. Kemi është një shenjë, që do të thotë, the frankincense is the priest is incense. No, it's a sign of priest. This is the priest. Është një shenjë, është një shenjë e një linje priftërore. Është do të thotë, siç e bëm re edhe në mesh, që prifti gjithmonë e kemon i terë. And the mirror is a sign that Jesus is delivering you. It's a sign of deliverance. Dhe mira është një shenjë që Krishti do t'i shpëtoj prej gjithçkaje, sepse Krishti erdhi që t'i shiroj njerëzit prej të shtjellës. Amen. Amen. Alleluia. Alleluia. Therefore, Jesus is King, Jesus is Priest, and Jesus is the Deliverer. Kështu, Krishti është një mbret, është një qenar, është një prit, edhe është një që ka me na shpiru, dhe është Zot që ka me na shpiru prej Zot të shtjellës. Amen. Amen. Because Jesus will save you from sin. Sepse Krishti do t'ju shpëtoj prej pekatit. He will save you from Satan. Ai do t'ju shpëtoj prej qëndrarit. He will save you from death. Ai do t'ju shpëtoj prej vdekjes. He will save you from destruction. Dhe ai do t'ju shpëtoj prej shkatrimit. Because the Gospel says in John chapter 10 and verse 10 says the thief comes to steal, to kill and destroy. Sepse vetë Krishti na thotë që hajduti vjen që të vjel, që të marr dhe të shkatërroj. But Jesus said, I come to give you life, and that also in abundance. Por ama Krishti na thotë që unë kam ardhur që t'ju jap jetë dhe t'ju jap jetën me mëdhi. Amen. Amen. Alleluia. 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 Depression and sadness, the Lord is delivering now more than 17 people here. Më shumë se 17 vetë këtu të pranishëm, janë duke u shëruar prej depresionit dhe prej shqetësimeve. Some of us, in the habit of wrong relationships, unholy attachments, the Lord is delivering you now. Disa prej jush keni disa tërheqje për disa gjërave që nuk janë të shenjta, dhe prej atyre do të shtyrohemi. 4 men and 3 ladies suffering from heart ailment, the Lord is delivering you now. 4 bura dhe 3 gra që janë duke vuajtur nga disa lidhje që nuk janë të mira, Zoti është duke e shtyruar. Amen. Amen. Alleluia. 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 The star came as true about the manger in Bethlehem. Yli erdhi dhe u ul dhe gjeti ver te ajo shpella e Bethlehem. What is the meaning of the word Bethlehem? Çfarë kuptimi ka fjala Bethlehem? Anybody knows? Dikush mund ta thotë? Very good. Who said that? Some visitor from behind. Okay, come here. This is somebody with great wisdom. The meaning of the word in Hebrew, Bethlehem, it means house of bread. House of bread. How do you say in Albanian? Spiabubat. Spiabubat. Therefore, house of bread. Thank you. Give him a hand. Bethlehem, Jesus was born in Bethlehem. Bethlehem means house of bread. Shto, Krishti ka lindur në Bethlehem. Dhe
fjala Bethlehem se që të gjua kuptimi, do të thotë shtëpia e bukës. In Bethlehem, where was Jesus born? In the manger. Dhe ku në Bethlehem, Jezus I ka lindur? Në shpellën e Bethlehem. What is there in the manger? Dhe çfarë ka aty në shpellë? The grass. Grass is food for the cattle. Dhe është bari. Bari çfarë është? Bari është ushqim për bakterin. Therefore, Jesus born in Bethlehem, house of bread, just as the grass is a fodder of food for the cattle, it is prophetically saying, I am the bread of life. Kështu, me gjithë të shenja, që bari është ushqim për bakterin. Atëherë, Krishti do që na lejë që të kuptojmë se cili prej nesh, unë jam fruta e jetës, unë jam burg për gjithë njerëzimin. That's the Gospel of St. John, chapter 6 and verse 51, Jesus said, I am the living bread that came down from heaven. He who eats me will live forever. Dhe në Evangjelin sipas Gjonit, në kapitullin e 6 dhe në rreshtin e 51, thotë që unë jam buka që erdhi prej qiellit. Kushdo që hanë këtë bukë, do të jetojë. That's why we are the Holy Eucharist now. Dhe këtu tashmë I referohemi Eucharistit shenjë. And in the bread of life, we are going to receive the Holy Eucharist, which will bring us eternal life and healing. Dhe gjithsaj pjesës së meshës, kësë cili për njerës dhe marë Eucharistin, ne e marim bukën e jetës, dhe e bukën e jetës në sjellë shërim. The Lord is giving this message. Some of the ladies here, 3-4 of them, have some kind of tumor or growth in the breast. God is healing you. Dhe një mesaj që për marë këtu, jam sa gratë që ka një problem në gjokës. Ka një problem me të shka që duhe në gjokës. Zotë I është duke I shërruar. Two men, about the age of 60, having a problem of urination because of the prostrate growth, God is healing you today. Janë të dy bura, në të moshës jashtë e djeqë, që ka një problem me urinën, të shka me prostatë. Një mesaj për ma jem, Zotit, që jemi të do shërruar për edhe problemi të të. Që morë orë, që më nësi me një pasi të durit, you are not pain, you are not strain. Nesë kemi për davar e, se për të dimi jash, më kemi me pas të dimi. Amen. Amen. Aleluja. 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 The Holy Bible Gospel in John chapter 6 and verse 44, Jesus says, nobody can come to me unless you are attracted by my Father in heaven. Në Evangjelin sipas Gjonit, në kapitullin e 6, në rreshtin e 44, Krishti thotë që kush nuk mund të vijë tek unë nëse nuk është I thirrur prej Atit. So how did you come here today? How did you come today? So, kështu, si erdhët ju sot? Because God the Father attracted you. Sepse, Ati ju ka thirrur sasinin për jush. Do you believe that? A besoni këtë gjë. Then Jesus says, John chapter 6 and verse 37 says, anyone who will come to me, I will not send you back empty-handed. Dhe Krishti prapë e jemi që gjë, që se cili që vjen tek unë, nuk të të e duar thot. That means you are assured of a promise, a blessing today. Kështu se cili për jush e keni sigurinë e një shërimi, e keni sigurinë e një bekimi, se cili për jush. Do you believe that? Yes. A dhe zonë e do you believe it? Yes. So you can say, Jesus, I want a special blessing. Jesus. A dhe onë e shpani që Jezus, unë e dua një bekim të veçanë. And like Jacob of the Old Testament, book of Genesis chapter 32 and verse 28, Jacob said, I will not let you go unless you bless me. Dhe Jakobi në librin e Zahafilës thot, që unë nuk të të lërë që të shkosh, për deri sa të majatë të bekimë. You must also pray like that. Se cili për ju është duhet që të kërkoni me këmbullje këtë lojë urate. Are you really pray like that? A lutëni si ajo që të doa të darë për këtu pa marbekimin? Yes. Do you believe that Jesus would bless you? Yes. Then let us stand up and pray for salvation.
faith in the Lord. Amen. Verso in ogni lieto vero.